Vërini gishtin kokës, kryetarja e Komisionit të medias i kthehet Besa Shahinit. Keni folur ndonjëherë me Manastir Liun, lejohet grumbullimi i studentëve në universitete. Kryetarja e Komisionit të medias Fatjona Dimitri është kthyer ministre së arsimit Besa Shahini për masat e marra në arsim gjatë kohës së pandemisë. Përmes një postimi në Facebook, ajo thotë se Shahini duhet të konsultohet me ministren e shëndetësisë Ogerta Manastir Liu për fillimin e shkollës, pasi kjo e fundit ndalon grumbullimin masiv të personave në mjedisat të mbyllura. Sipas Dimitrit, ministri i arsimit vazhdon të jetë totalisht e papërgatitur për një strategji të unifikuar për sa i përket mësimdhënies online, apo gjetjes së çelësit të shpëtimit të vitit akademik, edhe pse vazhdimisht spekulon me digitalizimin e arsimit me fondet e shpërdoruara me buxhetin e shtetit, tendera korruptiv për blerjen e tabletave, ja dhe postimi plot. Zonja Besa Shahini e çorodit sistemin arsimor me paaftësi në udhëqes tuaj. Nuk thelloheni ndonjëherë në kufi të logjikës sa herë që lexoni plagjaturat e frymëzuesit tuaj shpirtëror, si është e mundur që një koltullofage sëmur në krye të ministrisë më të rëndësishme në vend të ndërmarr vendime në kundërshtim me ato çfarë na dikton gjendja e zakonshme dhe për më tepër të vihet në rrezik jeta e të rinjve shqiptar. Na lodhët me strategjitë e udhëheqësit tuaj pas strategji. Nuk ju mjaftoi mundimi psikologjik dhe financiar që përjetuan nxënësit, maturantët, studentët, prindrit, pedagogët me përshtatjen e platformës së mësimdhënies online. Me sa duket, pas keni vendosur të luani me zjarin, të hapni universitetet, aty ku dhe virusi të hedh valle nga një bank tek tjetra të gjejë ngushëllim tek studentët dhe të vazhdoj rrugëtimin i qetë në për shtëpi tek prindrit apo tek më të moshuarit e familjes. Përse ky nguti juaj për të hapur universitetet, pikërisht tani që kurva e përhapjes luhatet, ndërkohë që në ato shtete për të cilat kryeministri juaj propagandon qasje në reforma, nuk është marrë një iniciativë tillë. Jeni e gatshme të merrni përsipër për përgjegjësitë për rrezikun që kanë oset jetës së të rinjve që me frikë në zemër do t'i binden një urdhri tuaj arbitrar? Zonja ministre, vendimet tuaja ndodh që ti rakordoni me ato të Ministrisë së Shëndetësisë, pasi kjo e fundit ndalon grumbullimin masiv të personave në mjedise të mbyllura. Keni bërë muhabet së bashku kohët e fundit për të qarë hallet, përse nuk u treguat kaq e gatshme dhe të vini dorën në zemër kur studentët u ngritën në protesta për mbrojtjen e të drejtave të tyre studentore, të drejta që sot janë vetëm të formalizuara në paktin për universitetin, por lëm për të dëshiruar në aplikimin e tyre në praktik? Zonja Besa Shahini, keni demonstruar disa që jeni aksidentalisht dhe fatkeqësisht drejtuese udhëheqjes së institucionit të dijes. Ministria e Arsimit vazhdon të jetë totalisht e papërgatitur për një strategji të unifikuar sa i përket mësimdhënies online ose gjetjes së çelësit të shpëtimit të vitit akademik, edhe pse vazhdimisht spekuloni me digitalizimin e arsimit me fondet e shpërdoruara në buxhetin e shtetit, tendera korruptiv për blerjen e tabletave e të tjerë. Studentët dhe familjet e tyre me të drejtë duhet i kërkojnë kësaj ministrie të dështuar të bëjë një përllogaritje të thjeshtë se cilat janë humbjet ekonomike, psikologjike që do të pasjellë hapja universiteteve në kohë pandemie sipas planëve primi të rilindjes. Në këto kohë të vështira që bota po kalon në pushtimin e pandemisë globale, sa herë që dilni në video e rehatuar nga shtëpia, vërini gishtin kokës për të reflektuar se cilat janë zgjidhjet optimale për një proces të suksesshëm arsimor, duke kursyer jetën e rinisë së vendit tonë.